Shpjegojnë, shpjegojnë. Tor, qyre, çka të kom pru? Për mua? E, Që na, ty, na, na. qy, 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 nëntori, qy, nëntori, e, sa mirë. Me ta dhepsha në fakën ta dhepsha. Pa që i mutit për me sabon për kiqu. Po pse? Kur qotë sabah i thithë dy nafaka, që të thojnë? I thithë dy amoma i thithë. A, a unë që kjo nafakë? Hajt kallzom. Cillo? Që kjo më të prish ka diti para se me dalë pjo bonit. Sakt. Hajt spjego ma saktë kallzom më njerë. Që saktë për shembull që na çu herët, o prish kerri, po punë madhe, kena vakt me ndreq. A, t'ishim nisë, na qysh nisëm zakonisht, me këta master. A di kur kishim mri? A di kur kishim mri? Kur, ha, kur, kur? Ditën e mërkur? Po, qartë, ditë. Domethënë, një ditë ma vonë kishim mri. A di çka gabim e ki, se a di çka o nafak. Nafak o me shku te autosherreti edhe me ble kerr t'ri. Që ajo o nafak. E, ajo është nafaka e dytë. A ki me shit kadetin, a? Valla në dorë më doket po, i ka ardhë vakti. A di çka i bjen kjo? Basri Elçani me shit kadetin, i bjen si Rambo me shit Rambolkën. A thikën me sharë. Si Spidermani me shit ato qyrat. Qështu i bjen? Ti shumë e kesh për nëntor. Ngom, nuk thash, nuk thash, po thash mi ble një kerr t'ri. Edhe nuk, nuk janë për qyra ato Spidermanit janë në rrjetat marimongës, si që si. Kështu që ka në përqoshe, që si. Një mut janë ato, kallzom, kallzom çka ki me bo me kadet. Kadetin, kom vendos kom me ta falë ty. Po po hajgare. Jo. A që pas, a që pas, në luj, prit. A je mirë? A mos ki temperaturë? Prit. Ja, mirë. Mirë koke. S'po besoja që pas ri. Diçka ka, ka ndodhur se ti nuk je mirë. Harun nëntor, chill, qyre far, qyre far ditë e mirë, qyre far ditë e mirë. A që pas ri, je kam tutish, po si shumë çuditshëm diçka. As tan rrugën kom sha kur gjosëm ki thonë, hiç. E di çka ki. Ha? Ma ki helmu bukën. Pse më nëntor shko ke mendim kështu pa lidhje? Pse më mja që po mendoj kështu pa lidhje? Ma ki helmu bukën, qysh, qysh fol pa lidhje. Prit, ka dal, ka dal, prit. A di pse? Se unë ta kom helmu ty. Ama. Mos e ha, mos e ha. Ama Ma bukën. po thusha? Po. Mos e ha. Po pse nëntor ma ki helmu bukën? Qashtu, se të kom thonë, në 3 e gjysë kom ra me flajt, në 3.45 më ki qu. As 15 minuta s'më ki lon me flajt. Muti. Nëntor, shumë po shaj. Shumë po shaj, shumë po flliq. Mos shaj. Kali. Qy qy. Orangutang. Mo mos e ti djali i mirë, mo mos e ti zemër, zemër, zemër je djali i mirë, e ke zemrën e bardhë. Qy u dhez, u dhez, u ngre, që na vaka ty. Kjo na vaka ty. Pa që pasëri, a më losh me vozit dhe në Prishtinë. Yp. Po bësh hajgare. Jo. Po sharo, po bësh hajgare. Yp. E veç pak, veç pak. Edhe, e, e di, e di. I ke kput frena, dush me myt rrugës, dush me myt. Jo, më shkoki mendim. Ec thuj po ty, mos bëj hajgare. A di çka? A di çka? Po hypi po voziti, edhe ndekja punë e karit. Nëntor, shumë po shaj. Ec ju po ti vazhdir, mos shaj, nuk bën më pesë ditë s'ka më shaj më. U kry. Hec aty, hec, hyp kerr. Mirë, të ditën e mirë. Ja, Faleminderit. E, nëntor. Ta dole ku dole shumë. Hojt. A, Lule, hajde po të kapëm krejt. Ah, po t'ja qesëm timin, bum, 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 bum. Qa ki alla ide? A u liberalizu vizat, Lule? Çfarë liberalizimi më ra me menti? Nuk ju liberalizu vizat. O, zot. Lule, që kjo është e vetmja arsye pse njeri quhet edhe thirr takim shtot sa bëhet, takim urgjent edhe ato, nëse liberalizohen vizat. Po vizat nuk janë liberalizu, nonën ja qifsha Lule, pse ma ke nxjerr gjumin? Xhemal, puna është katastrofë edhe të takon ty me ndreq. Pre, ane, a di çka? Po shkoj pe pi një kafe, tani folëm. More, shumë seriozisht jam tu fol? Seriozisht, a? Po. Po çka u bo bre Lule, hajde, çka u bo? Çka u bo? Tinkën që na e ke pru ti, në dy gojë to kanë qetë. Ane, shumë mirë, e qesëm, u kry kjo punë, lem tash të shkoj hi në rjargën të knaqna. More, shumë seriozisht jam tu fol, o Xhemal, a, a, a të merr këta kry vesh. Po pse bre bi, pse, çka u Pse bo? bre bi? E para e punës unë nuk jam bi, unë jam Luljeta Zhugolli. A, shumë mirë, Luljeta Zhugolli, ama je mirë, unë jam Xhemal Xhemoli, oko, James Bond 008, koretin, hajde. Hajgare je tu ba? Kape, kape raportin, kape ulu, këqyre, këqyre asnjë porosi nuk e ka kry qysh duhet, minus, nëse vazhdoj me to kena me falimentu o burr, qysh m'ja bo? Këqyri shifrat, këqyri. Çka janë këto shifra, tre shifrora, katër shifrora, se s'po ma qet mirë diçka prej skërlubov. Katër. Jo, e nonën ja qifsha. Po e nonën ja qifsha. Ku, ku, Lule? Ej, e që E kap qi, e kap qikën e çon ku e ke pru Xhemal, nuk nuk muj me majt ma këtu. Mo be, mo be Lule se diqysh qikave sa e ka nis me studime sa ne komi pagu do far, do far semestrash e do komi pagu nxemjen e ujin. Lule, ujin po mujshe me pagu me Western Union, a e ke dit? A ka mundësi mos ma ndru temën? Ja be Lule, s'po ta ndroj temën, po veç po tham edhe që kom... Kape qikën çon kore ti nuk muj, nuk muj ma. Boll ja kum dhënë shansën, nuk muj ma. O Lule. Hani, unë jo qysh dush ti, po pe marrim çikën, pe qesim qashtu jashtë, vë bek, pe thojmë qyre, s'po mujna me të nimu, gratë s'po dojnë me nimu grave. A jo, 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 gratë dojnë me nimu grave, mos ma, mos meno që më prek tash ti mu, boll e kom hangër këtë fore. Unë e gjej vetë punëtorën, derisa t'i ndreqim punë, pak se katastrofë jena, nuk muj mo. Hani de, ka dalë, qa po nxehesh, s'ki nevojë mu nxe, ta gjoj një tjetër dhe hajde. Jo, s'te ke gjetë një tjetër, as t'ja ke bo qyqe, dhe qato rroga mos e barkën e plase. Haj, pse dalin sot kanë katër, lule mos u nxej. Kanë katër? Po. E qa nëse s'dalin? Dalin, dalin, s'ka qare pa dalë ato, qato janë? Patika t'reja? Ku? Qato? Jo, be, që është, qato? Ku i ke marrë? Ku kom pasë me marrë lule, shto, lule mall. Lule mall? Unë e sa e këqyra raportin, as një shitje të vancave nuk e kem, ku i ke marrë? O, Lule, bre, më më folë se diçka një dhëndër, ma ka qenë qëtu një farë butiki, edhe mu pek, o, o, blej, blej, tha se s'të foli kur, mu desh me marrë tani që atë... Dhëndër? Po. A me t'i shajën original? Jo. Dathi, dathi. Dathi që bre, Lule, që? Ama de, qa po tutesh? Gjirafa? Kush, jo, më çfarë gjirafa të hamamit? Jo, be çfarë gjirafe, jo, gjirafë, jo. Gjirafi ke marrë? Jo, unë gjirafë, mos e trana lule. Pse, pse be Xhemal, pse qa ke, qa ke pas nevojë mi marrë gjirafë, pse Po me pse marrë s'ku marrë, vlla? lule, mos u gut, vetë mos u Qysh nxej, mos u s'ki nevojë mund të. S'ki nevojë mund të nuk i. Po a je normal more ti, qysh more ortaku, janë ngul ortakut, a je normal me ti? A je, a je normal more ti, qysh more te konkurrenca shkon porosit? Po mos u nxej se nuk është. Ma ma laptopin mos e përna poshtë, mo mos e pore e dresh mo. Lule. Ajtë se sheti. Mishi s'ma po ma isën se pat më ma hjek me lëkur kejt me mlon desh. Qyre, kush e ka vozit kadetin? Nipi e ma i mirë. Nali dritat, nali dritat. Qartë. Super, e. E, tash, ha? Super. A, a pet kom e tallu? A pet ajo? A pet? Po more të ajo po pet. Ngo, e tash ti shko mrana atje, se unë po shkoj me njonin me taku me një vend se e kom një farë pune. A që vjen ai kush me vet ku Basria thuj, Basria nuk o këtu, kthehet pak ma vonë. Po që kom po se u more, kom rimu. Haj, ti s'po shosh kërku, hec mrena menjëherë, po thoma, more vesh, hec, menjëherë. Ah, kadetin që ta kom thonë, hec sa vendson, me qpak, edhe... A di çka? E di ku po dush me shku. Ti po dush me shku Fushë Kosovë mi dal trenit përpara, se nuk je mirë. Ki nevojë për trajtim. Jo, më në torë, hec se kom punë, hec. O Gjibasri, nuk lo ma me shku kërku, a more vesh, s'lo pa sharop, po ti, ti, ti ki nevojë për trajtim. Ti s'bon me shku kërku hiç. Qëtu ki me nejt, me mu bashkë. Në torë, ngombre se kom një farë, një farë, kuku që që ma Agimi? A, valla, va Agimi. O, që Agimi edhe Bekimi aty ej. S'po më intereson kërkush që tu ki me nejt ose me mu në ambasadë një herë. Që e Gia, Gia me Agimi me Bekimi, Gia, që, more. që. O, Çel ma derën, ne! Çel derën, ne! O, Gjimutit! Çel ma derën, po thom! O, Gjibasri! O, Gjibasri, ka dalë, ne! O, Gjibasri! Po, shok, po! Uh, këtu kokna unë në ambasadë. Ha, Haxhi Xhemal, çka më thirre? Tinka, dush mu çu mu nis për Koretin menjëherë. Ma, mos më thuj që kam pre pastër. Jo, ma çfarë pastër me Tinka po u kry puna, ma s'ka punë. Ja, ja, ja. Haxhi Xhemal nuk guxoj se Lulja më rreh me Gajtan. Gajtan? Të ka rreh me Gajtan, a? Jo, Haxhi Xhemal, po e kom vërejt kur foli dy qysh kohëve të fundit. Krejt naks u mush. A, a pe din që është naksi? Naks si, si mllef, si vnerë, apo si... Se di unë po e kom vrejt ka po foli, unë e pishtrëngon durt edhe pishtrëngon dhëmt, diçka, o ka e munon qatë njeri fort, a mos e prej çkafit e ka, a e ka prej menopauzës, a e ka prej klimaksit, diçka pritet me ndodh për ati njeri. Yeah. Dy të sene shumë shumë të mdhaja, të rrezikshme. E, më, e, më i tingu, në po të them ty, në mëse e kum vrejt unë këtë sen. Kështu që, kështu që nësu ti ma mirë që tash, sa se ke hongër në taksirata në sen. Ja, ja, Haxhi Xhemal, sa e mundon. Ja, do karen. Çka tha Haxhi Xhemal? Kush, çka? Jo. Mu do që tha diçka, po nuk e kapa. Ani, shumë mirë që se kape. Nga më beting se të kallzoj diçka, edhe veç ty po du më ta thonë që të sen. Lule Molli, falimentim. Që kjo Xhemali? Ku shit aksionet më ti? Haxhi Xhemal ma ka marrë menja, ma ka marrë. Ajo... Arka të në kohën thotë rrike, marrën vike dhe po vjen naj klient për naj shë arkën thotë, bile një ditë i morra prej kursimeve të mia Xhemali qita që aty në arkë. O erdh një ditë një klient me një njëqinshe, thash po ka je nis me atë njëqinshe, more pos, unë s'kam me çka ta thej atë njëqinshe. Qysh be qashtu i theshe myshterisë, a? Jo bre Xhemal vetë me veti se ative që e more pos i thash. Ani ngam ti, ngam se qëto puna serioze, se unë më kanë ardhë informata mu, erdh tha njoni, më tha qyre ngam, a kanë me ardhë inspektorat e ATK-s. I kanë dhe farë tha si kimika shtu, në xhep ata, hinë mena dhe inçizojnë krejt. Ta, ta marrin fytyrën, komplet e din kush jenë, çka jenë, edhe njoni që e kam nalt, erdh më tha, a duni mu rujt, tha, qështu që keni kopju qitë biznes. Tha keni mu denu për mashtrim. A po merr vesh, ngo ti. Që kap there, asë të ke hongër burgun. Po qysh mu kthy bre Xhemal unë në koretin që sa e regjistrova semestrin. Po që po ta momit semestra, kush ja ka po harin semestra, qutja, për që moli? As një tro shkollë nuk e kam dhe që ku kom rri. Po çka bëj unë në koretin pa punë? Po ting, Po që po tani ty veç nere, sa të qetësohen gjokë në të gjejën e punë. A Xhemal, faleminderit shumë, po banesa më ka met pa pagu. Po banesën ta pagujnë, po që unë njësë ti, hajtë feshlemi paret dhe hec. Po, faleminderit që aq Xhemal, që po, qëto i kom, që qëto jëmë për banesë, e qëto sot ja u lypa të shpis, mi kanë që me autobus e kom him borxh te ai, ajo dugoja, pe din që shkruan drugstore aty, ai marketi i vogël. S'ka, s'ka tjetër që aty, veç ai supermarket është. Ajo zadruga aty push, është problem, ke të harxhime të kryene, është mos tani. Hajde, sa të pi qit kafe edhe nisna. Faleminderit shumë Haxhi Xhemal për krejt senet që ke bu për mu. Bre venalike mos tani nja për ty, ja për kënd, po veç sa ti marr komt edhe u kry. Pse me mi marr komt Haxhi Xhemal? Qysh me ti? Ja bre ty me ti marr komt, jo kështu po më sa ti marr unë komt e mia. Ja, se ka pas pe kapi. Jo, pe di që Haxhi Xhemal, diçka kohëve të fundit hiç nuk jem t'i kap senet. Hej, Haxhi Xhemal, qatë rrugën që kom punu në deri sot, kur ma qetni ato? Fa rrugë? Po ti me rrugë? Po, po rrugën kënda ma ta shtin zarf të kaltër ting, po, po, ta piju në ty zarfin koretin, sa ro, zarfi kaltër. Hajde tash, hajde. Okej, Haxhi Xhemal, tung! Ciao. Tmerr, tmerr. Qysh po thu? Tmerr, po thom, katastrofë. Pse qa u bo? Basëria nuk o mirë hiq. Nuk e di çka ka, nuk e di, po nashta pi mësyshit, po dhe s'po ma merr menja që e ka pi mësyshit. Nga, veç pak, veç të fshi qit zyre, të pashlajis tani po dalim unë e ti po pim kafe, më kallzon ti mu fije për pe qa ka ndodhë. A bën? Po be po dal me ty une, si me dal me hallën Sanije dorë për dore. E s'ma ik mos më lodh. Ani de, ani de hajt fol tash se më tranove qa u bo. Nuk o mirë po thom. Kush? Basëria. Po pse? Ma push. Ja po shoh, a po shoh që më ka hup disponimin nuk po di forët ku mi lëshu. Mos ka shku more po thom te Ilira Denti. M'ja marr Sadikit një protezë. Garant po, garant po. Veç pak në tërë se sen s'jem tu marrë vesh. Spjegom edhe njerë kadal kadal çka u bo me Basrin. Më ka çu në 3.45. Po. Jena nis për Prishtinë. Edhe tan rrugës i kum thonë gjithçka i veç keshke. Diku nisa me sha me familje, me kunata, po badiava i apet veç keshke. Me kunat? Po kunata i bjen me kon nona jote. Qashtu pi bjen a? Po de? A nuk i bjen motra Gruza? Jo, ajo është svastika. E jo Ylli Da Vinçit, sa po ta rrasin jo mos u bën nervoz më shumë. A morre vesh? Ani de se s'u bo nomi. Hajt, më fal. S'u bo nomi, më fal, po nuk bon se tash pi bjen që e kum sha vetë veten une. Ai, ai e dike, ai, ai e dike, edhe ma bëj kjo një anë i shajti veç e shaj familjen tonë. E kështu, e kështu që sill, a di çfarë sjellje ka pas? Shumë çuditshme i ka pas. Po dikur ka Malisheva janë nxjerr pecin, pa statuti, po badiava, ai veç keshke. E tha di çka ka ndodh, a di çka ka ndodh. Ma ka thonë kerrin me vozit pi Suharekës. Jo, jo. Pa sharop të kur një jetë nuk ka ndodhë më ma lon kadetin mu. Pi kur i ka ble 0-0, asnjëherë s'ma ka lon. Du me shku me fol me Xhemalin, qëtash? Jo, nga se unë ashtu kështu kom me shku në kafe që shkoj foli me Xhemalin, a pa që? Jo, ti s'folish, po foli une se une kom axhën smut. A more vesh, edhe kështu mos po vjen aplikant, me bë më ardhë dhe robt ja qi qartë namazia, a more vesh, apo Kujna bre? Aplikantit. Edhe qyr nëse vjen kush, thuj Basria nuk o këtu, ka marrë pushim mjekësor. Po ai nuk o smut more? Po o mjek ai. Pa një farë forme mjek, o po. Ani mjek, pushim mjekësor që ajo. Po diçka kom nis mu tut, ti të taleri më të kallzu drejt. Se po më doket kjo punë gjenetike pak. Njerë Taipi, demokrati, ky, tash e kom renin edhe unë po më doket. A di çka, po shkoj veç mos i kallzo kërkujt. Ani. Hajt, shihem. Me sa ti pi prishe vallës. Çka the valle diçka? Çka valle? Jo, sen s'thash unë. Po po the valle diçka. Hajt bre se po vjen ai kush, o djalën. Tung. Lopa. Të niva! Dhelpën dinake. Mirëdita. Urdhno? Mirëdita. Mirëdita, mirëdita. Po. A mundi me ju ndihmu diçka? S'ka nevojë. Me të ndihmu, më ndihmon, nëse nuk ka nevojë, më ndihmon, po mundesh me ndihmu, kom emocion. Okej, s'ka problem, mundeni me u ul nëse doni. A doni diçka me pi? Po bon, bon pak në tas të vogël ujë. Ujë më... Gota të vogla s'kemi veç. Mirë, mirë, ngom, bjerë në gotë madhe, bjerë në gotë madhe, po mushe gjysë. Okej, Mushe gjysë. okej. Ata me piti, ngom, mushe krejt. Mushe krejt, masi unë e pi me doza, sa e kom atë dozën, dozën teme të voglën, aty e pi unë. Okej. Mos shko. Urdhno? Mos të më le vetë. Më fal, nuk po të kuptoj. Kom ardhë me taku Norën. Cilën Norë? Nora Ajeti? Jo, unë nuk jam Nora. Nora Ajeti, a punon këtu? Ndoshta edhe punon këtu, po për cilën Norë ke fjalën konkret? Ah, Nora, po. Nora, për Norën ke ardhë? Po, për Norën. A mundesh me ma thirrë? Po, që vetëm shkoj të shoh është i lirë. Lutem veç pak, ngom. Që merr, merr frymon qëtu, merr erë pak njerë. Që apo të pëlqen që kjo levanda? Kush apo më pëlqen? Parfumi, është jo i gjyshit tem, ma ka thonë gjyshi, është ajo, e Çanakales, është ajo konga Çanakale, mena, që, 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 shumë e mirë. Po, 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 shumë okej këka, shumë. E veç, kallzom drejt, a mos po vjen era gojës. Kallzom, unë të kisha thonë ty, ty po të vjen era gojës, që ka mirë, kap shko lugu, o, kuku, kom emocion, me ishtë lule, janë për ty. Nuk janë për ty, bjeri këtu lulet. Lule për mu, nuk janë as për mu, janë për Norën. Merre për, jo, shko për thirrma Norën, amoni të punë. Qetëso, edhe prit. Thirrma Norën. Surprise! Çka je tu bo, Ibro? Qe po të pres ty, Lule? Po çka je tu bo? Surprizë? E pse? Qa kjo tortë e qa kjo qiri, kështu pse? Për vjetorin, edhe 10 minuta hina në ditën e dytë të lidhjes tonë. Urime. Je! Ka bre, bro, ka bre mbledhi këtu sene se jam nervoz, ka pash zotin edhe a din që ka mujt me hi naj aplikant me pa qysh e paske bo këtu si në qendër të masazhit. Ja, s'ka mujt me hi kërkush. Pse s'ka mujt me hi kërkush? Ja, ja, s'ka mujt se e kom lonë nëntorin unë jashtë aty me prit thash helbete mos po hin najkush. Ja, i kom menu unë këto sene lule. A i paske menu, i paske knaq, nëntori s'ke hiç aty ndash me ditë. O, mu nonën ja qifsha, ha. Ani de? Ibro, nuk çohem bre burrë 834 SMS-a gjithë natën, a din që pa gjumë ke lonë? I çon njeri 2-3 që aty, po, ma kishe shkru, ma kishe vizatu aty emrin me delfin, pse bre? Edhe ka bre hiqi bre këto, çka është kjo, çka, hajt, s'ke pas nevojë as mu harxhu, kape. Hiqi, s'ka, s'ka nevojë ma pru këto, s'ki, s'ke pas nevojë. S'po të pëlqen tortja? Po, po oj, edhe bash i thash asaj shitëses, i thash, ama për dy veta të mirë, një pak ma të mirë ma kështu, ja merret se Emile, s'ti ketë edhe mu nonën ja qifsha dhe asaj, ha? E i paske kallzu edhe shitëses, a mezi paske prit, a? Jo, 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 asaj i thash, i thash e kam, thash për një fëmijë tim, diçka kom ja qu, thash se s'e ka për kon. Ibro, mos më bë nervoz ma shumë, seriozisht se i han ti krejt nervozat e tjerve që më kanë bo, seriozisht, nalu. Kush të ka bo nervoz, oj zemër? Po Ibro, kurgjë s'po më shkon qysh duhet, hiç? E kom një punëtore aty që asnjë porosi s'din me kry qysh duhet, Xhemajli, i cili çohet porosit tinza me e dika tjetër, te konkurenca, i cili rrogat plus nuk na i qet, rrymë s'kom pas gjithë natën vrani doll, jom mërdhi. Po, pse s'më thirrshe mu oj zemel? Tash jena bashkë, tash dush me më thirrë mu. Qe pasna harru se sefte, se e nesëm diqysh. Jo, Lule, jo, mos harro ti mu për atë, mos, mos harro ti mu për atë punë, i loqk, tash më ki mu. Po te. Edhe qato për rroga që the, bash mu nona të ja kajt edhe Xhemali me rroga. Ja, ja, Lule, ja, nuk shkon mo kështu, për një me po të them. Më, më, më t'i mbledh krejt ekipin jam tu menu, e më, më të organizu një, një grevë që aty. Krejt stafi kështu, tani ai mushet men. Ok, a po don ti mos me na i qit rrogat? Mirë, as na s'punojna. Po s'janin ati, çfarë tipi o s'janin që s'punojmë na? Jo, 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 Lule, janin, janin, jo, mos ki gajle se kur e sheh që s'po punojna na sen, i qet ai rrogat që menja s'ta merr ty. Hajt ti, se qetash e thirre unë i mbledhi krejt këtu ekipën, vijnë një herë kështu stafi, tani veç veç të hamë pak si tortë, a po ki qef torte? Ja, s'po du, valla, s'po Merre pak se po kam qef. O, Ibro, s'po më hahet, se jam nervoz. Jo, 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 pak bash, je tu e marrë Lule se Po kam qef, a? A pja prish pak? Hajde, de, hajde, hajde se pja prish, s'po ta po prish. Po ki qef pak, a? Po, po, hajde. Ani, veç pak qysh me ta, t'ja prishi pak formën e zemrës Lules, a din që kur t'vjen kush mos të mirret vesh. Hajde, pra ti qatë torte, kur të krysh, kap thirre dhe t'i rahatojmë qëto sene t'i hekim mos të marrim Po, vesh. po, Hajde. to krejt du të me hek Lule, mos më marrë vesh. Po, po, de, hajde qup tash, qup. E këto? Këtu e kena pjesën e mbështetjes teknike. Do me thonë, kushdo që ka problem, na thirr neve, na me anë telefonave, jau zgjidhim problemin. Zgjidhim. Për qëta të thësha me ma po një ilaç, për me m'ndihmu mu artikulu sa ma mirë se na veç folim. Këtu flitet gjermanisht, hojta me kryti! Shpendoha që tu pa. Okej, që atje flitet frëngjisht, që tu flitet italisht. Edhe që tu punoj jone, edhe Arrivederci, arrivederci ragazzi, që arrivederci. Perfekt, super, eksa, po më pëlqej, ka shumë bukur ambient i ngrohtë, ku ka ambient bukur, bukur i nxehtë. Po, e pim ka një kafe, po? Po, mëre, po e kom kafen me vetin termos, Jo, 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 tavolina. Jo, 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 më fal. Jo, menova, oh, fa bre preka. Menova, unë ti ka një kafe jashtë ambientit, na dy të vetë. Po, bre, qysh jo. Krejt i bojmë, veç do të me, me marrë pauza. Sa është ora? Ajme, pra, a po më pret veç pak derisa të më bëhet koha pauzës? Ku me të prit, ku me të prit, ku me të prit? Hmm, ku dush? Te dera? Ah, te dera, ani të pres. Menova, mos më thu me prit qëtu si kund. Da, të prit që ku dush. S'ka gajle. A po ndrojmë telefonat, kur, kur të më kryet, do me thonë, orari, para pauzës... Qysh mi ndru be telefonat, merr... Vi veç ta marrë këtë kët kuti Jo, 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 menova mi ndru... është i vjetër, është i grisë, nuk ta manë fut baterinë, po merr, maje. Dreqo, menova mi ndru numrat, që kur të bëhet koha gati, mu thirrë. Qysh mi ndru, ja, s'po mi ndru. Me ma dhonë ti mu numrin, unë ty ta e Nuk muj mi ndru numrat, nuk muj se më thirr Nafia, më thirr, më thirr Taipi, më thirr po Gia, më thirr Nëntori, s'muj. Po sre nuk po menoj ashtu, po menoj... Na, hongër vorën. Po la i gore, jo, hajtë po të pres te dera. Po të pres te dera. Hajtë, shko nisu. Shko ti e para. S'muj me ta nalë në telefonin. Tonë, si... U ta qim pasria në që të rajnove, pasi, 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 në limo! A ti pja mosh jonën ati, apo? Një ty po ta moj nonën me trullan që më të rajnove. Që të shka? E ka gjeta, i ka morë e parës diku, na, i ka hi lugan mjolta, diçka, po merr vesh sa ka do me do me ty, edhe u kry që kaq puna. Ama unë e kom axhë, unë nëse nuk brengosna për këto për kokori, kom u kujdes. U, ti mu kujdes mas por për fjalorin tënë se 700 milion nona ti që Japoni që po tëm. Trullanin e liria e dytë. Ngëm! Kom thirrë për një farë punë shtë diçka. Që ta? Fol. Qyre, kime shku me hi në ambasadë mrena, kime marrë një sen me qitë jashtë, kime marrë edhe një sen tjetër, ka ta kalolem, shumë mi mbledh këtë senet, apo merr vesh. Edhe mos ma zgatë aty asopin aty, po çe dikush rrugja, po merr vesh, merr këtë senet dhe qiti përmash, unë e vi tani aty i marr. He ta shkej të prit. He së mo. Ku? Ku që do më tani? Ki me hi mrena në ambasadë, me vjedh një sen, diçka me vlerë, edhe e nxjerr jashtë, mbrapa ambasadës është një farë kutije e pllakave të kohosit, është e thotë tash ato, aty, ti veç shkon i lën senet, unë e di çka bëj, e merr një sen, e nxjerr një sen, e merr një sen, e nxjerr një sen, që kaq, a u merr vesh? Ama shef, unë e kom për detyrë me mbrojt ambasadën, se unë jam sigurim, jo me hi mrena vetë me vjedh aty. Që to se prita. Lan mëre, po kush po të lyp me ndim mëre ty, ki me shku me vepru qashtu që shto unë edhe u kry që kaq. U kry. Ngom shef, a bon një herë e kom një ide, se unë nuk unë nuk kom përvojë si hajn. Me hi mrena me marrë një kimik. E vjedhë një kimik, nëse ata më mëzojnë me kimik mrena, unë e laptopa, kompjutera s'preki hiç. Hmm, s'ki përvojë si hajna, e agregatin kush e vjedhë? Agregatin e kom huazu, sa kom vjedhë. Në të rëllani shku e ke marrë agregatin atë, s'ka diktu kërkush, e po dikton, dikton dikush me kimik. He. Merto. Ta në të veni, jo rrugës. Kuj, qio. Ja, s'po lajmërohet Basria. Le, le, Ibra, se ashtu kështu nëntori më tha që Basria diçka nuk ka fort mirë. Ja, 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 nuk ka le, le, Ibro, nuk ka le, hiç. Hiç, nuk ka le, se ai duhet me konë këtu, ai dhe Basria, krejt duhet me konë këtë punë bashkë. Ani gjejeni pra, ça me ju thonë? O, ideja është me marrë rrogat, këtij trajtimi mizor i ka ardhë fundi. Ku është nëntori që s'po vjen? Çka ti, Marona? Ku është? Mos është qaj, more? Po, po, ka dalë be Lule se je lodhë ti ku po shkon. Hajt be liri, që mos e nëntori. Nëntor! Hej, hej, ku po qenon ti? Keshtu e qitë me derdhë ujë Sadikin, që tash e ka kohën? Ec more, ec ma shpejt se kena këtu mbledhje sekrete, është shumë urgjent. Kutu? U kry, Sadik, maj edhe pak mos u pëshull në vetë, ja morë vesh, që erdha me njerë. Hajt! Që të reqin e ke pru këtë gilicë? Sa më gilicon peshkiarit, e shese që disa pare i bën ky, ngom ngom, bile unë nuk e kum ni vet, po Basria thotë që ky din edhe me fol. Pa, pa sharop ky edhe pleqnon. A të pati kush të e marrë këtë sen? Liria më po. A thash besion për këtë punë? Po normal që të sheh kur i vjedh bure. Qumër është ka vjedh diçka me vlerë. O shef një me, Liria të dojmë tha veç pak e dhe mrena, tha kina takim stafi. Po, në qysha po thom, nuk qohet në dorë qani kundër teje, unë e hi atje të kallzoj ty keq që po ndodh, apo kuptoj se unë jam si e kali Tropojës, në luftën e grekëve. Hi mrena, në ati kom të ti, vi me një ty të kallzoj. Një me. Po, me një me. Çka thu ti, unë e ty, ka dole me ta shti kryt që tu në akvarium. Qështu a? Qashtu. Që po shkoj me një. Të këqyrëm dhe të vjen djali një herë, këqyrëm anë e këneja po pranon, as po pranon, a, qa puna. Hajde nëntor. A jeni mirë? Hajde nëntor. Ulu. Po ula ashtu. Ai me tonë. Po. Nëntor birë. Na të kem thirrë se kem vendosë me u çu në protestë. Po, në grevë. Po dhe për shkak rrogave që s'po na i qet Xhemali. Jo, po, po, bollu, bo, mo, qështu në kartë, boll kena duru. Jo, jo, mo as të një dakik nuk punoj pa rrugë. Pa çfarë të pununi, na po dojna me ditë tash, a je ti me neve? Ti edhe Basria. Po unë jam gjithqysh. Jam se që një javë ditë buke ujë thapë të më hongër. Po a Basria nuk e di Basrin që ka një vetë në vetë. Jo, la, unë e pe thirri në telefon e s'po ma qelë. Një me. Ta s'ta qelë se ka shku me mytë vetën, që he? A je ti pro? Pro shka? Pro i bjen, a je me neve në grevë, nëntor? O, unë duna me shku te WC se nuk e kum di që po zgatë që ka shumë takimi, edhe po vi me njerë. A u kry? Haj s'po vënë una. E, Basri, Basri. Kurr më i lumtun s'e kona. Ah, oj Nore, po më doket që ky është ai princi me kali të bardhë që e ke prit gjithë. Veç pse ky me kadet kuq, ani? Ishalla s'më teket me bo naj budallaki. Se fort e dhija. Ishalla i pëlqej edhe unë këtij qysh po më pëlqen ky mu. Pa më me marrë me tesh. Ti, më dalin gjykërrat. Rima se s'e fsheh sytë kurrë mua. Qysh më shtin me kesh, bre. A po më nisha? Po. E tash? Edhe tash. E ti mu? A ja qiva në mund, e gjeti kapaki tenxherën, a? Harrën i thesin. Ku që me harrën me thes ma e mirë, s'tramë me në ty. Basri, a shkojmë se më ka kalu pauza. Ani, a shihem nesër apet? Pse jo? Ma theja. Niva. O shef, shef, nëntori jam. E di le pse këtu po ma qet telefon. E, ani, ani, më shtash kallzoj edhe njëherë. Ngom, shef, këta po dojnë me organizu grev. Grev? Grev, grev urie. Për çka? Ku pe di jo shef, unë që më thonë mu. Oh, po, po, që, garant që s'i ki qitë rrogat. Edhe e ngo, mo shef, e kum, e kum marrë, e kum vjedh atë aparatin, që e këmi thonë në agentur, edhe s'po dija me marrë të tija me shku të ata një mos me ranë sy. Për e kthem atje. Për një me ha? Ngom, e kum e lonë. Po shtene në gjepa qim në unë bre ta qiftë aparati atë në ta qiftë, ha? Ani edhe unë të të dua. Na pak a shumë le të fokusohemi në këto pika. Mirë. Mas nej, çka do që të ndodhë? Fali se keshim WC, më shkoj dita WC. Ulu, ulu nëntor. Që punët? Ë, nëntor, përderisa nuk ishe ti këtu, ë, ne vendosëm në mbi ecurinë e grevës, vendosëm që t'i shkruajmë disa pankarta, t'i shfaqim ato dhe Të shkruajmë me disa mbishkrime aty të jenë i duam rrogat tona, mjaft më me mashtrime, të dalim pastaj në korridor, po, me disa filiqaka, filikaqa, po, kur të vjen Xhemali, ne në mënyrë jo agresive, në mënyrë solidare, ta përçojmë mesazhin tonë tek pushteti agresor gjakatar. Se kështu nuk shkon mo. Se... Ho, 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 ho. Hajde, Kujni puma. Hajde, Basri. Sa po kesh diçka? Ju ka ndaj shpira, shumë bukur po dukesh ti. Hajde, Po dukesh shumë bukur. Perfekt, super. Po, Basri, i merr do Amira shkruan që aty të kallzon Ibrahimi që me shkruan, në ndërkohë na ta komunikojmë vendimin unanim që e kena marrë. Qysh flliqka. Po, qo. Ua, ka dalë, o nëntor! A më e ke kush të këngur? A më e ke kush të këngur? E gica në dhomë. E gica në dhomë. Ua, ka... Nëntor, a je për? A je për? Po, më shkoj te WC një herë se se dita që zgjat që ka shumë takimi. Pak a shumë që kjo Basri tash. Apo lujshta kuiza? Sa po po fol në dorë, po prit se i kam edhe dy pyetje, teti kum bo, edhe dy, ka dal. O shefe që thash, vit kallzoj që ata po dojnë me bo grev për punën e rrogave. Ti hajde në ambasadë neve na zosh të protestu. Po që të ma kallzove? Kur mërë ta kallzova? Telefon bre? Për një me ha, ani dhe se jom lodhë, fërca nina, fërc nina, ngaj nina, ngaj nina, edhe e sa jenë ca ke, me orë me të kallzu live fjalën grev. Aparatin e vjedhe. Cilin aparat? O që... Po e lash mëre? O, ka dal be o. O, ka dal, ka dal, o liri, se e ka... Qa aty? Mos e kap se s'shihet. Që që, riki, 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 fuqistat! He, he, he! E, që ka një mbledhë më në këtu? Oh, we are safe. Don't give peace a chance. Basri. Që ka një mbledhë? Grev, Xhemal. Që që grev, çfarë grev, pse grev, o birë? Qysh be pse o birë, qysh për çka, di rroga që sa s'na e ke qitë. Ah, po doni rrogat, a? Nuk sa problem, që po shkoj tash po ja marr. A nesër, për pa t'ja pa qi 9 milion nona nuk tek milion. Jo, se ju po menoni si veç më janë çdo pozitat belesh. Ha, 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 ba nena knena. Jo, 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 keni me hi në test, kom ju testu edhe me këshyr qysh po i fitoni çdo pozita. A pi meritoni ajo? Po, jo, jo tani këshoni, lypni tani ju kushtet, këshoni por që bioskop, a lypni kësi gjeste, po po që me dhe me na i kena bo kusht. Qe, a moment e keni fitue, qe hiq. Qa? O shef, edhe unë a? Ma ma ti qasi një mot edhe ti si këta, krejt. O shef, e ki harru marrëveshjen, dealin. Babal! Që ligojnë asë një zo hiq, më stani jesh tak! Okej. Qysh a gjeta në xhep? O shef, o shef. Oh, aparati që më ki thonë me vjedh. Po vetëm ki thonë me vjedh.